لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد الله نفل اندرائم اذا وتم بريتين ديم falje, udhëzim kërkojmë, përshëndetjet, salavat, duat, gjithher. Ja, dërgëm të dashurit tonë, Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, familjes e ti, shokve të ti, si dhe mbi të gjithë, ata të cilët e kanë pasu, dhe e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e kiametit. Besimtar të ndëruar, jemi duke folë për çështjen e familjes. Dhe me këtë temë, po e ndërlidhi, sot një temë tjetër që ka të bëjë me aktualitetin e këtyre ditëve që shumë akuza të padrejta akuzohen muslimanët, hoxhallarët, xhamit e posaçërisht shoqëria islame, feja islame që na jemi pasues të kësaj feje. Kur jemi te familja që posaçërisht jemi duke fol në këto ligjërata për ruajtjen e familjes, shohim se dalin njerëzi të cilët kundërshtojnë dhe thonë që ju, hoxhallar, apo feja islame, nuk keni mundësi dhe nuk tolerojmë asëse që ju me namësu neve se si me bo jetën në familjen tonë. Nga jo që na flasmi, nuk jena të fol nga vetvetja jonë. Jemi të fol ata që për neve ka bo kriju si jonë. E ka vendos, e ka caktue Allahu Dhul Gjelal. Dhe ne e përmenëm edhe ligjëratën e kalume, se liria jonë mbaron ati ku mbarojnë kufit e Allahu Azza wa Jall. Ati ku mbarojnë ligjet ndalesat e Allah Dhul Gjelal. Pra edhe në familje nuk jemi të lirë. Se nëse me këtë bindje, me këtë pretendim thue, se one çka du baj në familje, atëherë keme që regullu e familjen. Dhe duke u nisë nga kjo bindje, nga këto njerëzit që kështu janë duke veprue, po e shohim se ku kam ri, ku ka rrit familja, edhe ku o të shku familja, për shkak se ata pëthojnë, ne jemi në gjdo sën të lirë, dhe askush nuk u dzën neve në në caktur regula. Na nëse flasme dhe për regula, nëse flasme dhe për këshila, flasme për regula që i ka caktu Allah Zogjel, që janë të dëbishme që e mbrojnë, edhe rujnë familjen. Para me këtë bindje që ata janë duke shkue, kanë bërë që në familjet e tyre sot mu pije droga, mu përdor droga. Se ai kështu e ka mësu familjen, ai kështu e ka mësu djalin, ai kështu e ka mësu vajzën, duke i thonë se je e lirë në çdo sen, ban çka dush, shko ku dush. Edhe është që djali ju ka bo drëgjerash, vajza ju ka bo drëgjerash, djali ju ka bo pijanec, djali ju ka bo kriminal, se je i lirë, pra momentin që ti t'i bajsh 18 vjeç, çka dush ban, e ngon babën, se ngon babën, e ngon nanën, se ngon nanën, këto s'janë me rëndësi, ti je i lirë. Për këtë arsye që ata me këtë bindje janë duke dhe pru kështu, e shohme se ku kanë arritë në zonësat a atyreve që i kanë këtë bindje. Pra e shohme se për gjdo vit që bëhet testin ndërkombëtarin zonësave me shiku se ku arrin, gjithherë na dalmi atje ka bishti, ka fundi. Rezultat i kujna është kjo? Rezultat i kujna është kjo?
Nga kjo që ju po thoni se çdo sen jemi të lirë, pra nxënësi është i lirë, shkon kur dush shkollë, i vjen kur dush, vjen me çantë, vjen pa çantë, e ofendon mësuesin, e akuzon mësuesin, e rrezikon dhe s'ke drejt kur gjami bëhe. Kjo rezultati juve që e keni bo këtë liri të pakufishme që sot më arritë rinia jonë që me dal atje të bishti ka fundi rezultatit që janë me notën më të dobët. Kjo filozofi e gabuar o ti filozof. Ti mas pari këtë regull nuk e respekton. Shembol, në salën që jepsim, orarin që ti e ke caktue me shku me dhëmësim, pa tjetër ki me shku në atë orarë. Vendin ti ku ulesh, ajo është i caktum vetëm për ti. Kohën kër kanë më ashtë studentat, ashtën e caktume. Mirë, nëse vjen një student dhe e ka bo tradit, marë pas kohë, apo kur doja e marë në gjysë torës, në fund torës, që kemi thonë? A? Ti me kundërshtu, kemi thonë, jo, se kështu zban, regull do të me onë kodë caktume. Nëse një student, qohë gjatë ligjerimit edhe folë, ngonë muzikë, cenë edhe me thonë, që unë jam i lirë, ma ata që po thuti, baj qka dush, që kemi thonë? Kemi kundërshtu e, jo, se kështu e prishrenin, këtu ka regull. Nëse një student, apo një nëzëndë dhe sot unë jam të dalë, profesor më ullë që ati në karikën tane, ti di lullu në karikën teme. Që kemi thonë jo, se kjo regull, ajo karikë për muhe. Pra, shikone, ajo është filozofie gabuar e jote që kështu ti mëndonë. Mas pari ti nuk e respekton këtë regull. Pra, duesh me ditë qka dënë të thotë regulli, qka dënë të thotë këshilla. Pra me këtë që ata janë duke protendu me këto bindje, pra jemi duke pasë në çfarë gjendje kanë lar familje tona edhe shoqëria jonë. Edhe ata nuk ndalet edhe duke, thonë kyshemenja, po e shfilzën rastin, se ramja numrit të muslimanve në përqindje është në si shkak i ligjerimit të hoxhallarve që zdin me ligjeruë. Wallahi, nëse flet për të na, elhamdulillah, kjo nuk është për mu lavdruhe. Hajde edhe shife se numri musliman vë ështuhe. Edhe elhamdulillah, të gjitha gjamiat i kemi të mbushura dhe të stërmbushura. Pra nëse me ndonë ashtu, hajde edhe shikoje në praktik se sa ështuhe gjemati. Dhe kjo nuk është për mu lavdruhe na. Po është Allah Zotë Gjellë ka garantu këtë fe. Allah Zotë Gjellë ka me fut dashuri të fes në zemrat e besimtarve, që kanë me dasht Allahun, kanë me mbrojt fen, kanë me ngrit fen, si kurse me sheku i kanë dodh, edhe kjo ka me ndodh derin ditën e kiametit. Pra nuk ka ma keq se sa të jesh një filozof i padishum, që zdin edhe me filozofue. Qështja tjetër, delaj tjetëri edhe thot, gjamit që janë ndërtu në Kosovë janë me pare të dishimta. Edhe nuk ndalet haloma keq, edhe thot se dishohet se janë ndërtuen nga paret e Serbijës. Ki person, apo i pari me bani halal sa rova, aj kur kisha të fol të familja, aj ashtën mendje madhë, që neve na kundrështon, dhe fejnë kundrështon dhe thot, që jës muni me na të regu neve regula, pra aj është mendje madhë, që Allah Zotë Gjellë nuk i donë mendje mdhejt, dhe janë të pështruar, edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër, ti i diti, që delë me këtë pretendim duke thonë, edhe shko një preka të gjamia që janë mas shumë t'i kanë gjemot, me të dukshmet, dhe thot që janë ndërtu me pare të dishimta, edhe haloma keqe dhe maran, nga pare të Serbijës, a dini shka është kë njëri. Ki është të në munafik, ki është të në dyftirsh, ki është
ka qenë agent dhe vazhdon të jetë agent i dikuj që Allah alem ka e kom brapa, kush rrin brapa edhe kush e mbron. 218 xhamin kohën e luftës i ka shkatruar regjimi i Serbisë. A e dini? 218 xhami i ka rënue, objekte fetare të muslimanve i ka bëhe rafsh regjimi i Serbisë. A thu qëfar të bije paska, qëfar dëshurije paska në ta, që tash neve me në ndërtua, po me në animu me ndërtu xhamia. Kun kohën e luftës i kanë bëhe rafsh, dhe çdo vend që ka pas simbol fetar, ata edhe nëse nuk kanë pas mundësi me rënu, ja kanë lënë një shenjë të kriqit, ja kanë lënë një simbol të fesë të tyre me tregue se na ju kemi luftuar në emën të fesë. Dhe kjo është shumë i paftir, dhe kjo është shumë idiot që kështu ban huti edhe përçarje në mesin e poplit, duke thonë se xhamit në vendin ton janë me pare të dyshimta. Pasha një zot, ti je i dyshimt dhe je shumë i dyshimt që Allah Zotë Gjell ka me të zbulue, ka me të nëzjerë dyftirësi pasha Allahin, sa Allah Zotë Gjell nuk lenë kështo. Allahu gjithherë munafikat dyftirësat i ka pështru para se me vdekë. Po që ka thonë, në ditën e kiametit, fi dërkil esfalimin e nërë, janë shtresën më të fundit gjehnemit. Se këta janë njerëzit më të rëzikshëm. Këta që kështu akuzojnë dhe kështu flasin, janë njerëzit më të rëzikshëm se këta paraqiten që janë me poplin. Dhe dojnë me rujtë sigurin e poplit. Në realitet, ata janë që e që regullojnë popullin. Që që ka thonë Allah në Kur'an, kur takohen me juve, që ka thonë na jena me juve, o i dha khalau, e kur të vetmohen, ma ato që i përkrahin, edhe ju japin, me përqa që ka thonë, na jena me juve, po veç jemi talë me ata, veç jemi talë me ata. Allah në ruajt, nga sherri i këtynë njerëzve. Qështja tjetër, delaj tjetëri, që e kemi pasin konsiderat, e kemi respektue, ka kontribue, kemi pas mendim të mirë me ta, del edhe thot, se hoxhallarët janë lëskuca. Ligjerata që i kanë bëjt hoxhallarët, bon shkak dhe ata, kanë shku në vendet të ndryshme, e kështu më radhë, ku e diju në qka. Kënjirë, o ju vlëzër të ndërshëm, vend se mi u këthi rrugës Allah të zogjel, që vërtet, ka bo një kontribut për këtë vend, e prish në fund, e prish krejt, bëhet ignorant, që ka qenë një plak i respektuar, bëhet plak i keq, bëhet i pa respektuar, po pse nuk po bësh mare plak, sikur se Ebu Bekri, Ebu Bekri ka qenë plak, e ka besu e Allahun e Zogjel, e ka përkra Muhammedin a.s. dhe ka shështrur momentet më të shtira, dhe çfarë autoriteti ka morë Ebu Bekri, që sot është shembull për neve, dhe Allah Zotë Gjellë ka dallu Ebu Bekrin edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër, se ishte plak dhe pranoi Islamin dhe kishte autoritet dhe mbrojti Muhammedin sallallahu alajhi wasallam dhe mbrojti fenë islame. Kurse ti që e morë Allah Zotë Gjellë ta dhuroi autoritetin, po dënë që autoritetin tanë me shfrytzue, me akuza jo të drejta, të fliqura, të rene, kjo nuk është të drejt. Sikur se une shembol tham, i jam një hoq, që kam autoritet, edhe të flasë për dikan, të akuzoj dikan, se s'ka lidhje se mu e mbojmë njëzit, se kam autoritetin. Ja, kjo s'o drejtësi. Këta nuk e dënë Allah Zotë Gjellë, kështu të humbë autoriteti. Wallahi, nëse ki pasë autoritet të na, dije si ma je zero, je i pavler, asë që dëshirena me të pa, edhe mbe të ndëgjua dzenin, që e kim pasë, që e ki pasë vërtet me lëdik, e ki pasë të mirë, që lajme t'i ki dhonë mirë, ki kontribue, mirë po prej këti momenti, zëri jëtë edhe faca jote është bo e urejtur për neve. Se e qite atë mlefin që e pate kunder muslimanve, e nëzora të fashizmin tam,
tanë që ti na thuë fashista, e nxorre që e ki pasë në zemrën tonë atë komunizmin që ti e po të pengon islami. Pra nuk shkove ka anë e Abu Bekrit që mi përkra haxhallarët, si dhe mos në këtë kohë, me përkra fenë, mirë po shkove ka anë e Abu Gjelit, shkove ka anë e Abu Lehebit, shkove nga anë e Abu Sufjanit, që ishin pleç të këqi, e kundështun dhe luftun Muhammedin a.s. Mirë po si erdi fundi e Abu Lehebit. A? E dini si ka arë fundi e Abu Lehebit, në shpi kam bedë vetëm vetë s'ka pas familje, edhe pëso krenojke duke thamë sa unë e kam familje të madhe, unë e kam pasuri, Muhammedi s'ka djem, kam u shkatruhe. Allahu qka tha, të bet jeda e bi lehebi u atem. I shkatruar qovë të Abu Lehebi dhe ajo është i shkatruar. E dini si arë fundi, vdic në shtëpinë e ti, i vetmuar, nuk pati kush me dhoros, atë shumë që ju fri gjenazja, nuk patën mundësi me hija dhe mrena me kap, shkun dhe e kapën me një krap të gjatë, ashtu e ngrahen zhak edhe gjyten me një homner, se s'patën mundësi edhe me dhoros. Shtu i jarë fundi e Abu Lehebit, që e kundërshtoj Muhammedin a.s. e kundërshtoj të vërtetën, pra Allah në ruajt, të bohemi të sinqert, të kuptojna fejn ashtu si duhet me kuptue, të dojnë Allahun Azza wa Jall, të dojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, të dojnë muslimanët, të dojnë njëri tjetrin, të respektojnë, të dojnë hoxhallarët të cilët me mund të madh mundohen që njerëzit këtë shoqëri me rujt edhe me kthi në rrugë të drejtë. Vetëm 37 imam ju e dini se kanë rënë inshallah shahid në luftën e Kosovës. Më shumë se sa 100 kanë qenë ushtarë të ushtrisë cilimtare edhe në Kosovë, edhe në Maqedoni, edhe në Preshev. Ku janë ata njerëz që sot flasin kundër hoxhallarëve, flasin kundër xhamive? A e dini çfarë roli të madh kanë luajtur xhamiat në kohën e luftës? A e dini çfarë roli të madh ka luajtur medresja në kohën e luftës? Kur unë kam qenë në atë kohë duke mësuar në vitin 1998-99, e dini sa herë jemi rrezikue që për me na kallon aty mbrenë apo me na shkatrue, se çdo aktivitet është mbajt në medrese. Wallahi, nëse meriton dikush që mu krenu dhe mi mo lavdatat më të mëdhoja për këtë vend që kanë kontribue, janë xhamit, janë shtëpitë Allahut Azza wa Jall, janë hoxhallarët, janë muslimanët dhe janë objektet fetare që më shumë ti kanë kontribue për këtë vend. Allah inshallah na shpërblen të gjithëve. E kuli kauli hadha, astaghfirullah li wa lakum.